Kryetari i Qeverisë së Republikës së Maqedonisë së Veriut Dimitar Kovacevski është në seancë për pyetje të deputetëve në kuvent. Ai tha se qytetarët dhe shteti kanë një qeveri të përgjegjshme, e cila kujdeset për interesat nacionale, qëllimet strategjike dhe nevojat ekonomike të qytetarëve. Nuk duhet të ketë zgjedhje të parakoshme parlamentare. Aktualisht kemi një qeveri që kujdeset për interesat nacionale dhe dinjitetin e të gjithë qytetarëve, pavarësisht përkatësisë së tyre etnike e fetare. Kjo ka ndodhur në periudhën e kaluar, kur interesat nacionale të Republikës së Maqedonisë së Veriut në përputhje me vendimet dhe rezolutat e miratuara këtu në kuvent përfaqësoheshin nga të gjithë anëtarët e qeverisë, pavarësisht nëse janë maqedonas, shqiptar, turq ose ndonjë nacionaliteti tjetër. Dhe kjo u konfirmua javën e kaluar kur në mënyrë parësore i shprehëm qëndrimet tona para të gjitha parametrave tona në Bashkimin Evropian dhe më gjerë, tha kryeministri Kovacevski. Ai bëri krahasim me sjelljen e opozitën që e vlerësoi si të papërgjegjshme. Në Kongresin e Partive Popullore Europiane është miratuar një rezolut në të cilën janë inkorporuar kërkesat për mohimin e kontinuitetit nacional dhe historik të maqedonasve. Dhe në atë rezolut ka marrë pjesë një delegacion i nivelit të lartë nga VMRO dhe PMN. Askund nuk pam konferencë për shtyp për kundërshtim dhe kjo do të mbahet mend, tha kryeministri Kovacevski.